është një histori ndryshe nga të tjerat. Historia e jetës në një provincë të Anglisë së shekullit të 19. Kjo vepër ka qenë më e preferuara në stendën e botimeve Living në panairin e librit. Por nuk është vetëm fabula, ajo që ka tërhequr lexuesit, por edhe përkthimi i Angela Tsikopanos. Nuk është edhërsi e lehtë për të përkthyer, ama është edhërsi shumë e bukur për të shijuar. E megjithëse Krenford, qyteza e zonjave të fishme, është bler më shumë nga femrat, përkthyesja e kësaj vepre tregon se ky është një libër për të gjithë. Libri është një shtet që e kanë pushtuar Amazonat, ku pushteti janë femrat. Dhe është shumë interesante të ndjekësh jetën e tyre, është interesante të shikosh mënyrën se si ndryshojnë në këtë Anglinë e cila po ndryshon çdo ditë më shpejt. Është një libër që të shijon si një fixhan i mirë çaj. Elizabeth Gaskell është konsideruar nga Charles Dickens si Sherezadja e kohëve tona, çka sipas botuesve e bën këtë libër edhe më tërheqës.